Dola përparasit pash, je personi më i përfolën gjitha trojet shqiptare. Ku do që shkosh, edhe ka do që shkojna, na për jetën sociale, na për gjikan, është hera pare jamja që po qënë Prishtin, që fare mire ke pru. Për ndryshe është biznismeni Kaçanikas, i cili e ka bloku shtetin Gjerman. Ka do që shkosh në Gjermani, e ki vetëm biznismenin ton. Mas pari për e përshëndeti, ju vëllë gjithë shikuzin, është thjesia që të bërë matë mollin. Je vetë, edhe pse biznismen hec vetë, ju me ato gjipat, me ato truprojet, je personi më i thjesht që kam parë në herë jetë. Modestia të bërë me konë dikushi. Që fëse se ki modestin, se ki sinceritetin, së mund shme konë kërkushi. Dhe me thonë, po t'jesh modest, t'jesh i thjesht, atëre ti je kjo person që neve në manit, edhe pse një numër të madhë bizneseve ju theq, edhe në Kosovë dhe në Gjermani, edhe është një punë shumë e madhe, ku përkrahin shumë edhe për foljen edhe qkrujnë edhe media Gjermane për ty, është një farënderi për neve, sepse ne kjo zbarë fëtyrën. Po, është një farë krenarie, po që se përkushtu është punës që e banë, për shembull, do të suksesin e kit garantum. Edhe në tjetra unë nuk ban me harru kur se prej nga vjen. Unë vim nga Kaçaniku, nga një qytet i vogël, që jemi rritën me skomjet, me gjitha fukarallikin tonë, kështu që çata nuk ban me harru. Thot që vim nga Kaçaniku, po njerëzit po doin me ditë emrin mbi emrin tanë dhe po doin me ditë pak më shumë për ty, sepse është ndërë kur në përpacon neve si shtetë si Kosovë në qytetin Gjermani. Unë jam Bujar Bela, jam nga Kaçaniki, jetoj aty në Gjermani afër 30 vetë, e tash edhe pak në Kosovë të punojmë, mi janë gjitë dorën, për gjithë dhe ka pak. Ideja ma e mirë që e kam pa une kër e ke hapë një restorant në qytetin e Kaçanikut vetëm për zonjat. Është ka një nevojshme, një kafeteri, cilat kanë shërby zonjat, kanë bo zonjat kafe dhe kanë nejt vetëm zonjat aty. O kanë diçka shumë e mirë, për galin dhe kjo ide? Kjo ide, në Kaçanik, për shemën, me ndihë këmë deshtë në zonjave, me pas një liri, për shemën, që mës me qenë të integru me dikush nga shikimet, shkur të shqip, si të minë Kaçanik, me ozgirë. Letë knaqën, letë akenë pagët, se ato janë nona tona, motra tona, gjitha Kaçani, këtë kështu, me shiju pagës jetën për ta. Na folë pak për bizneset në shtetin Gjerman. Unë të për cilje dhe jam personi vetëm i pari që ti bëj like gjithë shka që poston ti na për jetën sociale. Sepse është jena mje që edhe në jetën private, unë do të vina kësë me në Gjermani. Jini të mirë se arë dhe gjithë mundë, o qatë ditë si të vini ju, kam e përgaditur në për juve. Kemi përgaditi. Unë atë ditë do të përgaditi. Si shumicën e rasit, kur kam musafirë që përgaditi qofse na vjen dikush një krye presidenti shtetit, apo një krye parlamentar, ose dikush tjetër, kush të vjen, atë dit, ishte i durt mongje vetë. Qëfar e miret prunin Kosovë sot, që je sot në qytetin e kryshtetin e Kosovës? Sot mi vkallëzu drejten, të ashtë si përshkoj, jam i ftuar në kuvendin në Kosovës si musafir. Si musafir? Po. A vinë të the që presidenti e këto kur të vinë ti pregatit vetë, po këto kur të vinë presidenti të paguinë, apo ti të lonë në pagu? Balshes respektit, tregoj direkt, këto së mërë mështë jasë dorën gjepë, pre respektit, edhe kjo përshemi nuk është interesant se kush pagun, po po qëfar muhabeti kemi. Bujar, qka do të bëjmë Kosova për më ngre investitorët e huj? Onë shumë e thjeshtë, për shemë, te sa të janë të përqamë në me veti, në kur Kosovës kemi me pasën. Qo se gjdo parti politike, për nuk janë të lidhës bashkën, nuk janë bashkumë, me gjithë një zgjidje, me unë që në të rjeza, të rëmullë lakta, si cilë me qitë një plan, edhe me këshy për të mirën e Kosovës, onë është fështirë me pasë të një zgjidje të mirë për Kosovën, për rininë e Kosovës. Oke, hajtë e për një mesaj për Kosovën, sepse jena në prakt liberalizimit vizave, edhe pak ditë në ndojnë për liberalizimit vizave, për Kosova infën, Bujar Bela me mesajën e ti. Une për Kosovartë, gjitha i thamë, si do mos për rinien, letë luftojnë me pas të një drejtësi, me pas një punësim këtone, sa që luftojnë me pas një vizë për jashtë, mos jam e një lakminë. As Gjermanijës, as Amerikës, as Anglijës, atje nuk kanë jetë, nuk keni me pas kur gjohisht tjetër përveç se
vetëm punë edhe në shtëpi. Kështoni barim, luftoni gjithë rinia, çoni në kom. Luftoni për këtë vend, se këtu ja vlen shumë më shumë me luftu sa me luftu diçka për me ikë jashtë Kosovës. Na do të vina edhe në shtetin gjerman. Kështu që na me Kosova Info do të vina edhe direkt te ti, edhe ti the që do të gatuj për juve une. Kështu që kur për na i ba neve ftesën për marë, sepse na i na gati marë që ta është. Jo për Kosova Info, jo e keni ftesën, hajdeni me dhomet shkurt, është Berlinale, është festivali filmit, ashtu jenit me se ardhën, 7 ditë aty musafir të mi, veç më sëmështin e 7 ditë me gatue. Ja. Ti e ratë jenit mirë se ardhën për festivalin e filmit atja. Drejt për drejt Kosova Info për në thirë, sepse gjana të surprizë, gjana interesante për në ndodhin këtu në Prishtinë. Edhe në kena me shku edhe në Itali në thirë për në hapjen e shqiptare që ka bo makinën e parë, ti për në thirë në Berlinale, kështu që dishka shumë e mirë. Do të vinë në kjusë me të stafi jonë, drejt Gjermanisë, te te, kështu që pasaportin ta qaj ma vodë. Trujt zoti, shihemi.